Lisa tranditi publikun me deklaratën e saj të ashtunën në përputhën Prime, ku Rafael se ka qenë viktimë e dhunës fizike nga Hyseni, gjatë kosu është në një marrëdhënie me të. Ndërkohë, në punëtohtën e sotme, u transmetua një video mesazh nga Alvisa, pas deklaratave të forta. Ajo falenderoj të gjitha ta që e kam bështetur dhe tha se do kthejë së shpejti në program për të treguar versionin e saj të plot. Uroj të jeni mirë, ndjesë për syzet e mija, po jam në gjendje pa kjo të mirë, e dua t'ju kërkoj ndjesë të gjithve për të gjithë situatën që po shikoni edhe po dëgjoni, pas është një situatë shumë shëmtuar. Në të njëjtën kohë dua të falenderoj familjen, disa prej konkurentëve, Alben, Bashkimin, Melikun e disa të tjerë që më kanë mbështetur. Dua të falenderoj produksionin e veçanërisht Olsen, e cila ka qenë një mbështetje e madhe për mua këto ditë. Kam nevojë për qetësi dhe së shpejti. Por pa kohë, do kthehem aty për të dhënë verzionin tim. Shpreha Alvisa.